Ky libër u shkrua nga një mjek i quajtur Luka. Studiuesit dhe historianët e Biblës e pranojnë që Luka ishte aq i sakt në shkrimet e tij, sa konsiderohet si një nga historianët më të mëdhenj. Libri Veprave na tregon historinë e kishës së hershme. Një nga personazhet kryesor ishte Sauli, i cili është njohur gjithashtu si Pali. Sauli u lind në Tars, një qytet që ndodhet në Turqinë e ditëve të sotme. Tars ishte një qendër e rëndësishme për tregti dhe e njohur për universitetin më të mirë në botë.